Sistemi i drejtësisë, sipas zëvendës ministri Driton Selmanaj, nuk ka funksionuar siç duhet në 20 vitet e fundit, ndërsa shprehu optimizëm për një të ardhme më të ndritur në vitet e ardhshme. Jemi të sigurt dhe jemi të bindur që vërtet po i vje fundi edhe dembelave mrenda sistemi drejtësisë, të korruptuarve mrenda sistemi drejtësisë dhe atyre të cilët deri sot kanë pas një farë qasit pa përgjeshëm. Por normalisht do të vlerësohen dhe do të vinë në shprehje ata të cilët me integritetin e tyre po përballen dhe po punojnë çdo ditë sot në këtë pushtet. Ajo që është rëndësishme për posë kësaj, është rëndësishme që jemi të bindun që me këtë modalitet që do e zgjedhim ne, do të ndërtojmë besimin e njerëzve në Kosovë ndaj institucioneve drejtësisë. Jemi të bindun që do të kemi edhe perceptim pozitiv dhe vlerësim pozitiv edhe nga mekanizma ndërkombëtare. Dhe kur të kemi më pas vlerësim pozitiv nga mekanizma ndërkombëtare, rruga jonë drejt BE-s do të bëhet më e lehtë, vizat jemi të sigurt se do i marrim më shpejt, por edhe do ta bëjmë vërtet them më funksional shtetin tonë. Në konferencën e përbashkët me zëvendës kryeministrin Driton Selmanaj, ministri i drejtësisë Selim Selimi tha se ky është vetëm hapi i parë për një sistem të pastër, të fortë dhe llogaridhënës. Sistemi i llogaridhënës vetingu duhet jetë gjithë përfshirës, sepse nuk duhet të bëhet politik, pasi që preferencat politike ndryshojnë, përderisa sistemi i drejtësisë duhet jetë permanent. Unë besoj që ne menjëherë do të fillojmë qysh në janar implementimin e njërit prej këtyre skenareve, sipas gjitha gjasave skenari i cili është i qepur më mirë për nevojat tona, edhe i qepur më mirë do të thotë që të dëgjohen gjithë që janë proces. Kryesuesi i grupit punues Florence Pahia bëri të ditur katër modalitetet që kanë zgjedhur për t'i prezantuar qeverisë përmes të cilave sipas tij do t'i kthejnë llogaridhënien sistemit të drejtësisë. Janë edhe tre modalitetet tjera, është ndryshimet ligjore, është modaliteti vetingut të përhershëm dhe është modaliteti vetingut gjithë përfshirës që fillon me njëherë dhe kryet brenda 5 vitevesh. Pra, ne si shëshi civile, ne si grup punus jemi dakordu që të katër modalitetet ja dërgojmë qeverisë dhe këto modalitete më pas njërin nga këto të zgjedhë qeveria. Qeveria është e lirë të zgjedhë edhe dy modalitete, pra bëj kombinimet të tyre është një raport i cili besojmë që fuqishëm që mund të ndikoj në përmirësimin e drejtësisë, në përmirësimin e besimit të qytetarëve në drejtësi edhe në rritjen e integritetit dhe llogaridhënies brenda sistemit drejtësisë. Ky raport pritet që shumë shpejt t'i propozohet qeverisë për miratim.